Përshëndetje të gjithëve, mirë se erdhët në videon tim e të re. Sot kam për ju një video gatimi, ku të tregoj një recetë shumë të thjeshtë dhe shumë të shijshme, që mua personalisht më pëlqen shumë. Kjo recetë është receta e biskotave me mall. Unë kam provuar këtë recetën për të parë në karantinë, më duket. Po, ka qenë fillimi i karantinës dhe kam parë tek rastësisht tek videot e Arbana Osmanit në Instagram. Është një recetë që s'ka shumë përbërës të ndërlikuar, nuk do shumë kohë që të bëhet, thjesht duhet të timatësh pak përbërësit sepse janë me gramatura. Tani unë i kam bërë gati të gjitha përbërësit që na duhen, edhe tava, furra që duhet ngrohur, të gjitha këto unë i kam bërë gati dhe do të filloj t'ua shpjegoj sapo të shkojmë te tavolina ku kam vendosur përbërësit. Okej, një përditësim i vogël në lidhje me atë që thash pak sekonda më parë. Receta në fakt është për biskota me moll dhe unë mendoja që kisha një moll në frigorifer që kishte ngelur aty, por tani që po mblidhja përbërësit bashkë, pashë që molla ishte zhdukur pa gjurëm, kështu që unë tani në frigorifer kam vetëm pjepër edhe shalqim. Kjo situatë në këtë moment e ka vetëm një shpjegim që vllai më ka ngrënë mollën dhe unë nuk e dija, sepse nuk e kisha kontrolluar në këtë orë të fundit gjendjen e mollës në frigorifer, mendoja që ishte aty. Por tani kam tre zgjidhje përpara meje. E para është që në orën 4 të drekës pasdites, nuk e di si quhet, unë të bëhem gati të dal nga shtëpia dhe të shkoj deri në dyqan të blej moll, që le të jemi realistë, nuk kam për ta bërë. E dyta është që të mos e bëj fare këtë recetën dhe ta lë për një ditë tjetër. Por përsëri nuk do ta bëj sepse unë jam përgatitur shpirtërisht për të filmuar sot dhe dua të filmoj vërtet. Dhe treta që normalisht do ta bëj është që do improvisoj. Okej, tani duke qenë se në frigoriferin tim ka vetëm shalqi dhe pjepër si fruta, e vetmja mënyrë që të bëj biskotat me fruta është të shtoj njërën nga këto dyja dhe besoj se kuptoni që do shtoj pjepër një shalqiun, se nuk dua të bëj katastrofa gjigante në kuzhinën time. Kështu që tani biskotat në vend të biskota me moll do jenë biskota me pjepër. Nuk kam bërë kur biskota me pjepër, nuk kam përdorur asnjëherë pjepërin për të bërë mbëlsira. Do jetë hera e parë dhe do jetë eksperimenti im, kështu që këto biskotat o të dalin më të mira se të Arbanës, o të dalin të të mërshme. Që nuk e di, shpresoj të mos jetë kjo e dyta, të mos më ikim mundimi dëm. Gjithsesi, ju qëndroni me mua që të zbuloni se çfarë do ndodhi në kuzhinën time nga këto improvisimet e mia të çastit. Mund të jeni dëshmitar të një recete të mrekullueshme që unë po e zbuloj rastësisht për shkak të faktit që vllai im hëngri mollën që kisha në frigorifer, ose mund të jeni dëshmitar të një çasti turpërues për mua në kuzhinë. Çfarë do që të jetë për ju do jetë qejf, kështu që qëndroni dhe shikoni tani videon. Dhe ja ku jemi këtu me përbërësit e mi, si që shikoni, të kjo gota këtu ka 100 gram sheqer kaf, të kjo gota tjetër ka 100 gram gjalp në temperatur ambienti, të pjata ka 300 gram miel, që unë e kam atur në peshore, dhe me thëmë gjitha këto e kam atur në peshore, kështu që janë masat sakta. Aty anash pjatës është një pako me pluhur fryrës për mbëlsira. Ndërkot e kjo pjata e fundit kam pje për të grirë, pra eksperimentin ton të radhës. Edhe pastaj një tas bosh qelqi edhe një rrahse tel, tel kuzhine. Do ishte mirë ta kisha një rrahse elektrike, po. Që të bëjmë, do improvizojmë edhe me këtë pjesë. Okej, si fillim do hedhim dy vezët në tas, do t'i përzijim pak bashk dhe pastaj do shtojmë sheqerin edhe gjalpin në fund. Tani pasi i raha pak vezët, do shtoj sheqerin. E do t'i përzijim bashkë dhe i sa sheqerit i fillojë të paktën të shkri pak. Unë kam sheqer kafe dhe do jetë pak më e vështirë, sepse ky është më i trash si sheqer, ka kokrën më të madhe, por që gjithsesi do mundohem ta shkri sa më shumë të mundem. Okej, tani është kohë të shtojmë gjalpin, që është në temperaturë ambienti. E rahim përbërjen që kemi për momentin fort, derisa të bëhet një përbërje homogjene edhe të shkri gjalpi së bashku me përbërësit e tjerë. Ok, ndërkohë që po bëjmë të gjithë këtë përzierjen, mos harroni që të para ngrohni furrën në 180 gradë, që kur t'i jenë gati biskotat, furra të jetë ngrohtë dhe gati për t'i pjekur. Pasi raha dhe gjalpin, do filloj të hedh miellin. Tani mielli, nga që është goxha, 300 gram, do ta hedhim një herë gjysmën, pastaj gjysmën tjetër, në mënyrë që mos ta hedhim një herë është të na formojnë ato kokrizat.
por që të tretet më mirë, po e hedhë njërë gjysmën dhe pastaj gjysmën tjetër. Ok, pasi kam përzier miellin mirë, do ta hiq telin sepse kur të hedh pjesën tjetër të miellit, brumi do bëhet akoma më i ngurtë dhe nuk do punojmë dot më me tel. Kështu që po e heq dhe do punoj me lukë gjelle. Kështu që po e pastroj pak sa të mundem telin dhe do ta heq. Okej, tani shapi fundit edhe do shtojmë pjeprin. Dhe më thënë, në qofte keni mollë, bini me mollë, po unë që s'kam që të bëjmë. Dhe tani është momenti i fundit që do t'i shtrojmë biskutat në tavë. Në qofë se keni tavë normali që edhe mund të ngjisi, është mirë që të shtroni një baking sheet ose letër kuzhine. Në qofë se tava që keni nuk, jeni të sigur që nuk ngjit, atëherë s'ka problem, mund edhe të shtroni direkt. Tava ime për shembul është tavë që nuk ngjit, kështu që unë s'po shtroj gjë poshtë. Thjesht po bëj biskotat lug-lug edhe po i shtroj në tavë. Edhe ka që ishte, unë i shtrova në tavë. Të them të drejtën tani që po i shtroja në tavë, u bëra pak skeptike për biskotat e mia, sepse pjepri është pak i lëngshëm edhe po lëshon të pak lëngë në po brumi po bëjë më i ujshëm. Gjithsesi, nuk po i gjykoj që tani, unë do t'i fus në furë në 180 gradë, por besoj 15-20 minuta, e shoh që kur fillon që brumi të marrë një ngjyrë si të ngjyrë të artë, jo shumë të kuqe, unë i heq sepse nuk e dua shumë të pjekura biskotat, por që shikojni edhe me sy, 15-20 minuta besoj është mjaftueshme. Biskotat i nxorra nga fura, i lash pak që të ftoheshin, nuk i nxorra direkt nga tava se mos prishej forma. Tani janë qetësuar pak, nuk janë shumë të nxehta, i hodh edhe pak sheqer pluhur më shumë për dekorim, por që ky është rezultati përfundimtar. Pamja nuk është shumë e rregullt në fakt, siç e shikoni, sepse brumi është pak as i ngurtë, as i lëngshëm dhe nuk i jep dot formën që do kur i pjek. Gjithsesi, si shihen janë shumë të mira. Edhe në fakt kjo pjesa e improvizimit me pjepër nuk doli keq, ma ti dolin biskotat më të buta dhe pak më të lëngshme se sa do dilin me moll. Unë i kam provuar të dyja se i kam bërë dhe më përpara me moll, por mendoj që dhe kështu dolin shumë mirë. Edhe ndoshta do ta provoj prapë këtë edhe pse nuk është se e bra me qëllim këtë herë që ti bëja me pjepër, por që besoj se dalin shumë mirë. Kështu pra kjo ishte receta për sot, edhe videoja ime për ju. Shpresoj t'ju ketë pëlqyer, në qoftë se ju pëlqeu dhe keni ndërmend ta provoni recetën. Si gjithmonë, mos harroni të më lini një koment aty poshtë, të më thoni si ju doli, ju pëlqeu, si pëlqeu. Edhe unë padyshim që do ju kthej përgjigje. Faleminderit që më ndoqët dhe shihemi në videon e ardhshme. Mirupafshim.